kemi precedent më pashëm që zoti Ameda, i cili u largua. Edhe ai po të kujtohet të njëjtën gjë thoshte, sa herë të më thresin të shkojmë, madje se kanë problem fare, të më hapin procesin se e di që jam i pafajshëm. Në moment që ha procesi u largua. Po ashtu kemi dhe raste të tjera, të cilët dyshojnë që mund të largohen. Në këto kushte atëherë dhe për shkak të interesit të madh, që të jepet simboli dhe mesazhe që tashmë korrupsioni nuk tolerohet dhe ligji është i barabartë për të gjithë, është vlerësuar e nevojshme ose domosdoshme këto masa sigurimi. Ai si person, për i të vërtetës rrezikshmëri shoqërore, drejtim sot nuk ka paraqitur në kontekstin që tjetë për shembull pjesëmarrës në organizatë kriminale, tjetë personazh i cili është përsëritës para recidivist. Kryeministër ish, president ish, kryetar kuvendi. Po ama kushtet përderisa gjykata i ka vlerësuar kushtet si të ligjshme për aplikimin e kësaj mase sigurimi, atëherë nuk duhet të vënë në dyshim një vendim gjykatë. Në kuptimin që në moment që e ngel fuqi, thjesht na ngel ta abstrahojmë. Ishte i ligjshëm mënyra se si u arrestua zoti Meta? Shiko, sepse është folur shumë se mund të ketë edhe një proces. Esakt. Unë mendoj që gjithmonë thelbi ose esenca e zbatimit të ligjit është mbrojtja dhe garantimi i lirive dhe drejtave themelore të individit. Kuptimi e sigurtisë një person me rrezikshmërisë të madhe shoqërore, pra sigurtisht e El Chapo, prap nuk është e nevojshme as e ligjshme mendoj unë, kuptimin tim, që një personazh i cili ka qenë ose subjekt politik, që ka qenë kryeministër, ministër, president i Republikës së Shqipërisë, ta arrestojnë atë mënyrë. Sepse do kuptohet në ditët në vazhdim edhe besoj që do dalë një ditë që pse është vendosur që të bëhet pikërisht kjo lloj forme arrestimi. Madje ka shkuar dhe aty sa dyshohet që ato pamje që kanë dalë, sa i video thuhet që janë paraprgatitur, pra është vetë struktura shtetërore e cila e ka personazhet e veta që janë dhe që kanë nxjerr këtë lloj video për dhënë një simbol ose për dhënë një mesazh, pa që askush nuk tolerohet më pra zbatimi të ligjit. Kto prap gjen në hipotezë. Po ka një gjë, domethënë që askush nuk tolerohet dhe nuk duhet tolerohet, për këtë bëjmë gjithë dakord. Por në fakt, në qoftë se zoti Meta do të arrestohej, ky është akti se askush nuk është mbi ligjin apo gjithë janë të barabartë. Nuk është mënyra se si se ti mund të arrestosh edhe në shtëpi, edhe njësoj është ajo, ligji zbatohet. Po nuk ka të njëjtin simbolik dhe nuk ka të njëjtin kuptim. Në qoftë se do arrestoje për shembull ku dëgjon duke e thirrur në spak për dhënë të shtëpi, aty ti vinin prangat ose për shembull mund ta prisnin në moment që del nga shtëpia ose hypin në automjet. Ka një arsye pse është vendosur kjo lloj forme. Mendoj që është simbolike. Ne kemi parë drejtorët të përgjithshëm policie që shoqërojnë element të botës së krimit me makinën e tyre dhe i dorëzojnë këto në as me po ka qenë për shkak të negocimit. Shiko, rasti nuk e ngjan rastin. Varet nga ndoshta po të kishin ofruar Metës i thonin që duhet vish se këtu mund të ishte. Shiko, deklaratat e pashme që ka dhënë zoti Meta, ai ka thënë që madje unë e shkri spakun, është organizatë terroriste, është organizatë kriminale, nuk e bën dot, ta provoj perambajti, pra nuk është se ka qenë bashkëpunues. Të paktën nga distanca politike ose nga verbi i tij politik. Pa nuk është se ka thënë në deklaratat e tij që le të më thresin, unë jam i gatshëm, madje të nështrohem në çdo masë sigurimi. Po ti kujtohet, për shembull kandidati që është sot për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Donald Trump, e paraqykonte gjykatën. Thoshte që këta janë gjykatësit e Sorosit, këta janë arbitrar, kanë ndryrje politike, ama pranove të nështrohet procesi. Thotë, do shkojnë gjykatë, do respektohet çdo lloj mase dhe çdo lloj kriteri të gjykimit. Drejta ime do të pretendohet brenda kësaj gjykate, ama unë jam i qëndrimit që këta gjyqtarë nuk janë gjyqtarë të cilët zbatojnë ligjin dhe të drejtën, pra janë gjyqtarë të cilët iniciojnë këtë proces për arsye politike. Ama pranove të nështrohet procedurës. Ndërkohë, ndryshe nga ky lloj modeli, zoti Meta, zoti Berisha janë antemojnë edhe procesin dhe sistemin madje përkundër që shkojnë drejt aty sa nuk e njohin. Pra e përjashtojnë totalisht. Thuan që kjo është i farsitet. E çojnë deri në absurd situatën. Atë si një i zyrtar i cili ka mbajtur këto rangje të larta publike, nuk panon një nga tre pushtetet i cili është madje garantuesi i të drejtës dhe i ligjit, që është gjykata dhe prokuroria. Çfarë rrezikon zoti Meta nisur nga këto çfarë kemi parë deri tani, dosjet, akuzat që janë ngritur ndaj tij? Zoti Meta ka tre akuza, mos deklarimin e ta ardhurave, korrupsionin pasiv dhe fshehjen, mos gaboj, pastrim parash. Pastrim parash, po. Fshehjen e tallë pastrim parash. Atëherë secila nga dispozitat mund të marrë të gjitha përfshira ka 2 deri në 6 vjet, 4 deri në 8 dhe me dënim me gjop deri në 6 muaj burg. Në total mund të rrezikoj diku tek 11 vite burgim, qoftë aplikohet maksimumi, qoftë aplikohet minimumi, po të marrim të gjitha dispozitat procedurale sanksionet bashkë, 6 vjet. Mirë, po këtu përfshihen edhe disa
marrëveshje procedurale, siç është për shembull gjykimi, aplikimi i gjykimit të shkurtuar, në cilën nëse avokati i zotit Meta dhe zoti Meta do pranojnë që gjykimi të ndodhë të vazhdojë në gjendën që të cilat ndodhen aktet që dorëzohen në fashikullin e Timor, kur fillon procesi, atëherë aty ulet 1/3 e dënimit.